Në kalme të lejës u përkujtua 30 vjetori takimit në Vatikan mes Papa Gjon Pali të dytë dhe Monsignor Nikol Troshanit, i peshkëvi vetëm katolik që kishtë shpëtuar gjallë nga diktatura komuniste, aso kohë 76 vjeç. Mesha e shenjtë organizuar për këtë rast u drejtua nga i dërguar i Vatikanit kardinal Ernest Troshani, kushëriri Monsignorit të ndjerë. Kardinali bëri thirrje për një shoqëri pavese, ndërsa adresoi disa mesazhe për rinin. Largohen për drogës, për imoralitetit, për korrupsionit, për të këqijave imorale, me dash tjetrin, me dash Zotin, e me fitu jetën e pasoshme. Premtimet e kësaj bote, jeta e kësaj bote, është për vesë. I peshkëvi i Lezhës, Otavio Vitale, vlerësoi sakrificën e Monsinjorit në mbrojtjen e fesë katolike. Shenjë Gjon Pali II, tregoj gjithmonë dashuri, dhe kujdes për popullin tonë shqiptar, dhe në mënyrë personale, deshi të interesoj për shëndetin e Zotë Troshani. Ceremonia përkujtimore, ku morën pjesë përfaqësues të klerit katolik dhe banorë të zonës, u organizua nga Selia e Shenjtë e Vatikanit.